Përshëndetje. Përshëndetje, si quhesh? Fredi Tajlari. Nga vjen? Nga Pogradec. Nga Pogradeci. Pse ke ardhur në X Factor? Sot kam ardhur të ndjej emocionin e të kënduar një skenë të vërtetë. Çfarë do këndosh sot? Kam gjetur një nga tekstet e shumta që shkruaj ti. Je personi që më ka lënduar më shumë në këtë botë. Daj të lutem mos thoj asnjë fjalë, se e besoj çdo gjë që më thua. Daj të lutem ik dhe asnjë fjalë mos thuaj. Mos hidh benzin në zjarrin që kam vendosur të shuaj. Se për ditë për ty me veten luftoj, me mendje të urrej e me zemër dashuroj. Kjo ishte kënga jote? Ishte kompozim? Po mirë, sapo u bëre me një këngë, me një klip të ri. Kushe ti sa klikime do kesh në YouTube? Dhe të vërtetën ishte pak më shumë si një recitim poezi, se via melodike ishte shumë e pa qartë. Të lutem, mund të këndoj një këngë që kam gratë të bëjë spakërë? Po. X si shqiptar të vit, kush do jetë, do jetë nga Kosova, apo nga Shqipria, do kënë ndryshuar, apo e një do jetë juria, në bazë gjithë tyre enigmave, një gjë është e garantuar, spektakli nuk ka për të munguar, sfida, lot, performanca magjike, të jesh në këtë skenë, është jesh një ndjenjë unike, nga eja, se X si mund të jesh, edhe ti, eja, se s'ti jepe dyherë, kjo mundësi, eja. Sa po morëm himnin e X Factorit, kështu që mendoj që e kemi gati himnin e X Factorit, i cili do të këndohet me vite. Ta këndojmë ne të katër. Na jep të drejtën. Na jep të drejtën. Do votojmë tani. Ti faleminderit për atmosferën, faleminderit që je munduar dhe ke djersitur për të na dedikuar një këngë. Kam qenë dhe me gripe dhe më duket se u elmova nga ushqimi sot kur erdha rrugës, prandaj. Ndoshta. Unë do të them një jo, po patë një CD me këto këngë, ma jep, do kisha qenë ta dëgjoja në makinë, realisht. Jo, ke sot. Si këngëtar nuk ma mbushë mendjen për sot, prandaj do duhet të them jo. Ishte kënaqësi.